kam një informacion që ju keni organizuar një fest në brenda muzeut Marubi. Si është e vërteta e kësaj? Do të kem shumë shpeta një deklarat po? Për mediat apo për... Po, si është puna e kësaj, do më thonë, është organizuar festa? Atëherë, do të kemë, mundësit për ju a shpjegohi, do kemë një deklarat shumë shpet për mediat apo për shtypin. Dhe më thonë, është diçka që... Që? Që nuk që në rëndësi e vërtet, por do të shumë shpet do ju informoj. Tani, po si është e vërteta? Kështi, unë po ta shpjegoj. Të po. Parash do kemë shumë shpet, një deklarat. Falem nërës. Falem nërës, gjithë njërës.